Ajuda. Për shëndetje. Nuk e frikë që do lash? Dhe sa vjetës je? Dhe sa vjetës je? Sa vjetës diesh? Wow. Po bërë dush në fund të muajit shtator. Një dush të mirë, ëh. Një not të mirë në shkollë. Si ishte? Më mrekullueshëm se po. Kemi të bekuar ne për lumin shkumbin në Librasht? Kemi qenë. Dhe jemi. Jemi, jo, sa që kemi qenë. Qëfar do të rekoshtim me këtë që ka është në të stinë? Kënaqësinë e grupit. Po? Majtën e formës. Pasion të hershëm, jo unë për të gjithë me që imi të duke kështë. Në keqja është se lumi në është prishur në tërtimit, që në bërë janë prishur vëndët më bukë. Dhe nuk ushtrohet më aji not dhe i profesionalizm që kemi pas ne që imi rritur në Librasht. Ne që imi rritur në Librasht, me në lumin, në përkampe pionerës, ku shkoshim për edesin dhëtës, ishim lofta më dhe zotë se ato që ishim tetë dhe liqa. E noti, më të shkathët, më të dërvjetët. Vjen shpesh? Po thuaj se për ti. Deri kur mund të lash në të stinë? Si mas kohës, unë jam vitë për vitë kam qëar dhe 20 e dorë. Unë më kohë mirë. Ta shi të shofë. Ju keni që dhe futbolist? Po. Ja të këte mozaikon, këtë po shohu im futbolist e dhe për. Mendoni se larja në këtë stin dhe këto punë që ju bëni sportive i bën dikush vetëm që më është marrë me sport apo është dhe për çdo trup? Edhe një herë. A mendoni se larja në këtë stin është sepse trupi juaj ka fituar imunitet si futbollist gjatë viteve apo mund të bëhet nga një person unë për shembull? Unë më shumë puna e notit dhe pa zemrë të plazhit më shumë nga pëlqyer shtatorën tetor, sesa në korrike kushte. Pra kemi ajër të pastër, natyrë, lumin, qetësi. Dhe rreze të mrekullueshme të diellit që i pranon shëndetësia. Kur shef lumin shkumbin, çfarë të vjen në mendje? Rinia, kënaqësia që i bën. Do një djetë po. Më thoni t'i qka për lumin shkumbin? Një vjeshtë vjetër. Po. Një poezile të temi. Sunena. Më thoi. I bukur lumin shkumbin. Her rrjetë qetë, her nuk shumë të rëbim. Dyrë në qie dhe shtoj gjemi. A i dhadit fushat pjellore, të tokës son arbënore.
lumi madhështor, lumi vendutit. Bravo, shumë. Po do nxjerrë tani? A ke frikë për lumin shkumpirin ku me ndonë se shumë njerëz që nuk ja arritur pranë ti dhe nuk ja dinë si mund ta shkatrojnë në zhvillimet e modernit e forave? Ne presim përmjësimin e forave moderne, jo përmjësimin. Lëtimet pak e tërë. E pre ti, po qëfar pre të farë thuat që nga ta për tjërë? Shpres. Ke shpres. Në ndërtimet pak e tërë për lumin, që ja krishin edhe ndotjen edhe prishin edhe rrëta. Oli brash dim, sa fort të dua, bus shkumbinit i ndërtuar, ha? Shu është kënge vjetër, ha? Kemi ndjekur një reportaj për nishtë e faqes, nga një zotëri që ndjet një djali ri, dhe që është shumë i lidhur, fort i lidhur me lumin. Jemi në muajnë të torë, po kuaj se është shumë ftoht, më thëmera është të freskët, dhe i lajnë në të stinë, në të stinë. E pra, lumi në shkumbin është jeta e librashtit. Është i laci që ne nashëron, sepse nga natyra vinë, nga natyra shkojnë, dhe duhet t'ja dimë në si njëra. Faleminderit gjithë që ndoqët dokumentarin tonë social. Mirë pafshim. Fëkoll një misht për, me thash për misht tanë? Për misht tanë. Për misht tanë ataj që do e shojnë këtë dokumentar. Për lumin, për ruajtjen e ti. E thamë, okej. Okay. Ti nuk do të thuash më asgjë, sepse sa po notove dhe thjesht do të shijosh ndjesin. Faleminderit si personazhi kryesor. Të vihet dorë. Me ndotime pakete, edhe në hedhin e heqin e restoranteve, ku lumit të hidhën treha me tonelata pa fund, gjatë gjithë ditë, si kam parë vetë. Qytet, jashtë qytetit, tutje.